Është mbyllur me sukses festivali Teatrit të Kukullave Xhinxhi Filo në qytetin e Pogradecit, i cili këtë vit vinte në edicionin e tij të 18 për 4 ditë me radhë. Trupa nga Tirana, Shkodra, Vlora, Elbasani, Korça, Pogradeci dhe Tetova e Maqedonisë së Veriut kanë argëtuar fëmijët me shfaqje kukullash, të cilat në vetvete kishin përmbajtje edukative. Mendoj që cilësia artistike e të gjitha trupave vjen sa vjen në realitet. Kjo mendoj sigurisht që ndikim patjetër kanë vetë artistët në qytetet e tyre ku punojnë, por sigurisht edhe festivali mendoj ka një ndikim shumë të madh, pasi gjithmonë ne kërkesat tona janë shumë të larta në mënyrë që ata të vinë me shfaqje të bukura, të shikueshme nga fëmijët e moshave të vogla dhe pak më të rritur. Dhe patjetër që të ketë edhe mesazhe të duhura për edukimin dhe për jetën e tyre. Të gjitha shfaqjet janë ndjekur me mjaft interes nga vogëlushët e qytetit liqenor. Kishte mjaft interes, madje këtë vit do të ishte një interes pak më i rritur dhe më i madh se sa vitin e kaluar, pasi ne të dyja ambientet që kemi, dyja sallat, edhe sallën e Teatrit Kukullave, edhe sallën e madhe të Qendrës Kulturore, i kemi në kushte shumë të mira dhe kjo bëri që edhe frekuentimi të ishte më i mirë dhe më i madh i fëmijëve. Ky festival, i kthyer në një traditë për Pogradecin, pritet që vitin e ardhshëm të shndërrohet në një festival ballkanik, ku të ftuar do të jenë edhe trupa teatri nga vende të ndryshme të Ballkanit.